Unë më varo me gjokë. E o dhe o me gjokë. Se sot të fështojnë a pak me të za. A jeni të bojë fena se? A, sot të bojë o të rendi. Ka të valë të të fene. Në mbarë në cilë. Valla. Kuj fogu në ndi bërdoqet, do hajvan. Do po ke pravë, do në bërdoqet. Aja sa dhe të rrit, jej. A më qka është dhe vla hëna? Vla më qa. Në të e kuatë. E, bravo, bëna sirve, sa ka të qaste, për në grand, ditë dritësh për pun, hiq. Hiq, pa. Ove, bëja, ove? A se, që i të bëno këtë kënë krejnë, hiq, bëja? Që të gjithë pëjtë, këmë në aparatë. Më shaj, bëja, shaj. E, ka gjithë qaj, ove? U gurova në sirë. A shumë forë të më qëtë, nuk gëjnë hapë. Nuk gëjnë që në gëjnë. A të shava. Në shumë të më qëtë të. Uero, me fërbën o aero. U që ba ka sa slimati punën në nësiri që. Ja, shumë që që ka tjeti slimati. A. E. A lesë. U shkullë që se? U për që është ma lje. Shpe? Shpe, vajnë, vajnë, vajnë. Ja, se i ka hapë kra. U e në sërve. Të nga tjeta. Me kanë ka historike më mbajtë, shë vrau e pravë.